Ministri Federal Gjerman i Bujqësisë, Çemos Demir, në prag të vizitës së tij në Kosovë, ka deklaruar se Kosova sërish është në presion masiv nga Serbia. Përmes një reagimi në rrjetin X, ai thotë se Kosova është viktime i gjenocidit që erdhi po nga Serbia. Kosova është sërish në presion masiv nga Serbia, viktime i gjenocidit që erdhi po nga Serbia, trupa të suditshëm që vijnë nga veriu dhe natyrisht nuk kanë lidhje me presidentin e Serbisë dhe Serbinë, ashtu si nga dishullën e Krimes, ku fillimisht ushtarët atje nuk kishin asnjë lidhje me Zotin Putin. Pra ne njohim këtë model të destabilizimit, shkruan ai. Deklaratat e tij kanë ndarë dhe ambasadori i Kosovës në Gjermani, Faruk Ajeti, i cili e ka falendëruar ministrin për fjalët e qarta.